Kemi në lidhje të drejtë për drejtë Jonila Godolën, pedagoge e komunikimit. Faleminderit shumë Jonila që të kemi sërish në studio dhe Beqir Sinën, gazetar prej 30 vitesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë i informuar me gjithçka që ndodh së fundi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A mundem një pyetje zotit Beqir, meqense ju referuam me kënaqësi situatës në Shtetet e Bashkuara. Atëre, në çpik jemi me statujat zoti Beqir dhe çfarë do thotë kjo? Cili është mesazhi që u jepet Amerikanëve dhe gjithë botës, prishja e statuave ndjes. Do të thoja një radhë të parë, do të flas në pozicionin e një gazetari dhe një kronikani, jo të një analisti o një historiani. Për arsye se kjo është edhe posti im. Dhe në këtë kontekst do të ndalesha pak tek ngjarjet e fundit me racizmin që ndodhen mbas asaj që ndodhi në Minnesota, ku, siç dihet, me vrasjen e një njeriu me ngjyrë, siç ishte 40 vjeçari George Floyd, ngjarjet ndryshuan komplet dhe ndryshuan çdo gjë nga ajo që nisën, për atë çfarë nisën fillimisht, dhe eskaluan në ato ngjarjet e mëdha që pam më mbrapa pas atyre ngjarjeve, dhe erdhen deri te kjo pjesa tjetër që e ishte vazhdimi i këtij skenari që nisën këto zhvillime, siç konstatojnë edhe ekspertët dhe specialistët amerikanë. Dhe kjo ka të bëjë me atë se kjo nuk është hera e parë që racizmi i kushton vëmendje shpirtit të gabushëm të demokracisë amerikane. Në kulmin e luftës së ftohtë, krizat raciale në familje ushtruan një ndikim negativ në opinionin ndërkombëtar dhe rrezikuan objektivat diplomatike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në botën e zhvillim, ndërsa Washingtoni u përpoq të kontrollonte komunizmin dhe të fitonte zemrat dhe mendjet e kombeve në zhvillim ose ju nënshtrua racizmit dhe e përjetoi racizmin dhe u bë sipas fjalëve të historianit Mari Dugjak thembra e akilit të këtij kombi. Kjo solli dhe ato zhvillimet që kanë ardhur deri tani, siç ishte kjo më të fundit me erëzimin e statujave. Statuja më e fundit është ajo që urzua këtë ditë në Pennsylvania, statuja e Christopher Columbit, njeriu që zbuloi Amerikën. Një veprim ky ose një akt i cili është nga pjesa më e madhe e qytetarëve amerikanë është dënuar si një veprim jo i drejtë lidhur me racizmin, për arsye se po të marrim anën pozitive ose anën e analizës së këtij momenti të rrëzimit të këtyre statujave dhe racizmin amerikan, racizmi që patjetër do të jetë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po jo në këtë shkallë që në këtë shkallë që po demonstrohet duke protestuar dhe duke rrëzuar statujat. E qartë në psikologjinë dhe në filozofinë e komunikimit, zoti Sina, zysh Jonila na ka mësuar që në psikologjinë e turmës elementi më i neveritshëm i saj ndonjëherë ndodh të bëhet emëruesi përbashkët i sjelljes së turmës. A është një moment debilloku masiv ky që po shohim edhe në SBA? Po kjo ka disa reagime ekstreme, kjo do të thoja, kjo ka disa reagime ekstreme, të cilat kanë të bëjnë edhe me ndjenjen e tonë si ne si shqiptar vetë si shohim këtë rrëzimin e këtyre statujave ose edhe mënyrën se si reagojnë njerëzit në raste të tilla, siç është rasti i turmës, siç ka thënë më përpara njerëz të tjerë që i kanë gjykuar këto veprime, kur turmat dalin jashtë kontrollit, atëherë kryen edhe veprime të tilla. Dhe veprimet të tilla ishin edhe këto që ndodhen këtu, si duke u nisur prej nga kjo e fundit, siç thash, tek rrëzimi i përmendore i statujës Christopher Columbit. Megjithatë, është zhvendosur kjo tendencë edhe në Europë, apo jo? Në Britaninë e Madhe, në Itali? Unë mendoj se Europa edhe mund të ketë drejtë, për arsye se në Europë përqindja e njerëzve me ngjyrë është gati 10%, nërsa përfaqësimi i tyre në institucionet e larta, si që është Parlamenti Europian, nuk përfaqësohen asë deri në 4%, nërsa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi një ndryshim fare shumë të madhë në këtë drejtim të përfaqësimit të njerëzve me ngjyrë. Po thuaj se 10,
10 ose 15% ose 20% e Kongresit dhe Senatit Amerikan mund t'jenë njerëz me ngjyrë. Ndërkohë po sulmoheshim dhe statujat e tyre personazheve shumë të shquar që kanë pasur një kontribut shumë të madh në kombet e tyre dhe mund të kenë pasur një moment tepër të vogël të themi racizmi, siç ishte Indro Montanelli në Itali apo dhe Churchill i madh në Britaninë e Madhe, ka pasur thjesht një moment. Për t'ia xhiruar kjo... pyetjen zonjës Godole me lejen e zotit Sina. Pra, a është ky një moment dobësie kësaj radhe i masave, i turmave? Unë do thosha në fakt në këtë moment ku jemi dhe mënyra se si është agravuar ajo që ka ndodhur, shumë më shumë vandalizëm, unë personalisht shumë më shumë vandalizëm se sa një lëvizje, po themi, që është kundër racizmit për të drejtat e njeriut e kështu me radhë. Natyrisht ne si shqiptarë kemi përvojë në rrëzimin me dhunë të statujave, sidomos atyre në fillim të viteve 90, pra në vitin 90-91. Për fat të keq, rrëzimi atyre statujave nuk është se solli diçka. Po themi, po kujtoj këtu rrëzimin. Ishte më falë, Jonila, ishte më tepër një valvul shkarkuse se sa realisht kalimi nga një regjim në tjetrin. Rrëzimi një busti, jo një sistemi fatkeqësisht. Ishte rrëzimi një statuje, edhe pse me simbolik shumë të fortë. Por do thosha që ka një dallim mes dy situatave, pasi ajo turm, le ta themi atëherë, që në fakt ishte nisur për te bloku, aty ku ishte kuvendi, aty ku ishte bloku i vilave të dhuros politike, u shmang, u mënjanua duke u kaluar në sheshin Skënderbej dhe normalisht në atë moment historik, në atë kohë ku kishte rënë muri i Berlinit, ku me të vërtet po themi një pjesë e madhe qytetarëve shqiptar, pjesa më e madhe qytetarëve shqiptar atëherë do donin bazë rënien e sistemit, mund të justifikoi në një farë mënyrë kjo ndodhi në gjithë lindjen, u shëmbën idhujt, siç u tha atëherë, u rrëzuan statujat, por shpresa ishte e madhe që bashkë me rrëzimin e këtyre statujave, pra jo vetëm nga ana simbolike, por të binte me të vërtet sistemi. Natyrisht tani, në atë kohë nuk mund të adinim që sistemi ishte pak më i fort, pasi në çastin që ti nuk e dërmon atë nga brënda, në një farmlerë nuk e shëmba atë nga brënda, thjesht statujat dhe këto, po të mishëm e simbolike, nuk s'ilin gjë. Mbetemi ke simbolika. Po, koha është ndryshme, akoma s'kishim ishte demokratik dhe kishim një tur njerëzish të cilët ishin shumë të egërsuar, të cilët donin një rendë sëri, le ta themi, që ishte atë sistemi demokratik, kurse këto që po ndodhin këtu është mjaft interesante, po ndodhë në demokraci, pra kemi, dhe janë pikërisht demokracit më të zhvilluara, nuk jemi këtu në vendet, po themi të botës së tretë që po hedhin statuja. Po, një pyetje, a janë këta, kjo turm, le ta quajmë kështu, që rrëzon statuja pjesa më përfaqësuese e këtyre demokracive, apo thjesht është një turm vandaliste? Kjo është ajo gjë që ndoshta duhet sqaruar dhe do jetë objekt i diskutimeve, jo vetëm të momentit, por dhe në të ardhmen. E ndërkohë që diçka tjetër ndodh në Gjermani? Po, aty nuk po shëmben statuja, aty po ngrihen statuja. Një statuj do ishte ngritur me rast në ditëlindjes së Leninit në 22 prill, por për shkak të koronës u la ceremonia, shumë nga ata që ishin kritikë shpresuan që kjo të zgjaste, pra të mos vendose ndonjëherë statuja në Gelsenkirchen. Ndër fakt tani është njoftuar që jo vetëm do të vendoset statuja ditën e shtunë, por do të ketë festime, do të ketë shumë aktivitete paralele në mënyrë që të glorifikohet kjo figurë e jashtëzakonshme si thot Partia Marksiste-Leniniste Gjermane, e cila gjithmonë duhet të na duke qëndruar aty si një monument në këtë qytet kapitalist, do të na kujtojë se nuk duhet ta lëmë luftën ndaj kapitalizmit gjakatar të egër e kështu me radhë. Në fakt është absurde, merret edhe me humor nga një pjesë e madhe e gjermanëve, por unë personalisht gjithmonë sado që e di, le ta themi në vendet demokratike, nëse gjykata thot po, pra edhe këtu kishim një turm të madhe qytetarësh, kishim vetë Këshillin Bashkiak të qytetit, i cili nuk e pranoi, pra ishte kundër vendosjes së një statuje të Leninit dhe gjykata tha jo.
ne në bazë të ligjit që kemi për monumentet, pra kjo statui plotson kriteret, gjithë qasjet e tjera, le ta themi historiko dhe teorike, nuk kanë vënd këtu. Pra nëse dikush në pronën e ti private, se ishte pronë private që e ka marë partia, do që të ngrej një statui, le ta ngrej ato statui. Natyrisht, kjo do hapi diskutime, besoj në Gjermani, po do tjetë vënd të asi statuja do jetë vendosur. Në Gjermani nuk është vetëm Lenini, por është ere parë që Lenini vendoset, ose një figur komuniste vendoset, si Lenini vendoset në një qytet perëndimor, pra nuk bëhet fjalë për Gjermani bindore, ku ato kanë qenë dikur dhe u hoqën, po bëhet fjalë për Gjermani perëndimore, pra kemi një kthim, le ta themi tjetër, sa tu ja shëmben, sa të tjerë që janë të lodhur, do thosha unë, është një botë perëndimore, janë demokraci ku një pjesë e madhe njerëzve janë lodhur nga mirëqenia, janë lodhur nga kapitalizmi. Janë gopur më shumë se ç'duhet. Të ndërkohë një pyetje edhe për ju, zonja Godole, edhe për zotin Sina. E kemi parë në histori të ndodhë her pas here në fakt në momente dilemash të mëdha shoqërore apo ndryshime shoqërore po aq të mëdha. Ka një avancim të nëndeshën të asaj ofertës së ekstremit të majtë deri në komunizëm. Para zonja Godole, ne që jemi këtu e kemi parë edhe të ndodhë edhe në kohë demokracie dhe më pas do doja nga zoti Sina për avancimin e agjendës së ekstremit majtë, e cila duket se u ndërprer pak nga dalja e jashtëligjshme e Antifës. Zonja Godole? Po, në fakt të gjitha këto protestat, të cilat kanë kulmuar me rënien e me shëmbjen, me rrëzimin e disa statujave, mua të them të vërtetën në pamjet fare me duku si inicimi një revolucioni kulturor, i cili synon me anë të shëmbjes së statujave, me anë të një lloj spastrimi, të bëjë një lloj spastrimi dhe të krijojë njeriu në ri global, i cili duhet jetë shumë i kujdesshëm kur flet, i cili duhet që të vënë peshore gjithçka kur thot në mënyrë që të mos bie në rrjetën e racizmit, diskriminimit gjinor, të drejtave të komunitetit gjinore të ndryshme e kështu me radhë. Pra unë shoh aty një tendencë shumë negative dhe të rrezikshme në thelb, patjetër që lëvizjet të cilat janë kundër racizmit, për të drejtat e njeriut, absolutisht janë të nevojshme në një demokraci dhe i bëjnë mirë asaj, pra janë ilaçi. Protestat janë ilaçi i një demokracie. Por kur thoshte para Celsiusi, ilaçin nga helmi e ndan në le ta themi doza e saktë. Jonila, çfarë duam të arrijmë këto? Për ta mbyllur çështjen e ringritjes ose ngritjes së Leninit në Gjermani, kemi një peticion në lidhje me të organizuar nga ishtë të burgosurit politik, apo jo? Që e kundërshtojnë këtë... Po, të ishtë të burgosurit politik nga Hungaria, Gjermania, Çekia, ata ftuan edhe shqiptarët, i cili mbështetet nga INMC-ja, nga Platforma Europiane Kujtesës. Natyrisht, edhe kjo kam frikë që do të ngeli simbolike, pasi vendimi është marrë dhe kam frikë që kjo statuj do vendoset. Me siguri, ajo statuj do të ngjyroset në base do të dëmtohet dikur, por skeptike jam, kur folët edhe ju për të majtët, pra kur folët edhe ju për ringritjen, ringjallja, ose forcimin e një lëvizje të majtë, skeptike jam, sepse zakonisht nuk ndodh kjo gjë që të tjerët, pra ata që janë më konservativ, të shkojnë edhe të meren me protestat të këtij lloji. E kemi më shumë nga e majta, e cila shkojnë në djathtas, për të protestuar se sa nga të djathtas ne e pamë të dhe në Shqipëri, kemi pasur gjitha ta të përndjeku politik, të burgosur politik që pasë në ndjetës, në vënd që të kërkonin absolutisht me fort dënimin e përgjegjësve të krimeve të komunizmit, gati i falen ata në një farë mënyre, duke shpresuar që ata do ta kuptonin vetë, do kishte një konsensus mbarë shoqëror, gjë që nuk ndodhi, ndërkohë që majta shumë agresive për të mbrojtur lapidarët, luftën, për të mbrojtur gjithçka. Po, po, veteranët edhe gjithçka tjetër. Kemi një ndryshim të ADN-së së kaheve politike këto kohë të fundit. Po sillen çuditshëm, jo sikundër janë sjell tradicionalisht deri tani. Zoti Sina, a po ndodh ky tranzicion politik edhe në SBA apo është një moment ku Trumpi po e përdor këtë ndarje të shoqërisë për të siguruar mandatin e dytë?
Kjo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç e theksova edhe në fillim të diskutimit tim, është ndodhur disa herë ka ndodhur ngjarje të tilla dhe që lidhen me ngjarje të mëdha, siç ishte kësaj radhe e koronavirusit ose siç ka qenë në vitet e 62-65, lëvizjet e Martin Luther Kingut edhe lëvizjet e tjera që ndodhen atyre nga njerëzit me ngjyrë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikërisht në atë kohë kur ishin dy luftrat më të mëdha ideologjike, që ishte lufta në Vietnam dhe ishte lufta e ftoft, pra ishin dy ngjarjet më të mëdha atyre që u zhvilluan edhe protestat e mëdha dhe doli një nga udhëhecit e atyre protestave, Martin Luther King. Por kësaj radhe për ndryshim nga ato të viteve 62-65, protestat e kësaj radhe janë krejtësisht të majta. Nisja atyre ishte e majtë dhe kjo e soli në vëmendje edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e soli dhe në vëmendje të politikës amerikane aktuale, pra të këtyre zgjedhjeve, të cilat koincidojnë edhe me zgjedhjet e 3 nëntorit, ku siç dihet fushata ka filluar dhe jemi shumë afër këtyre zgjedhjeve. Dhe zgjedhjet gjithmonë shoqërohen me ngjarje të veçanta, por kësaj radhe ngjarjet më të veçanta. Po. Jo, do doja meqenëse po. Kjo po, desha të përmendja edhe një diçka që çfarë solli, çfarë mendojnë amerikanët që ishte diçka e mirë në këto protesta për vetë amerikanët edhe për Shtetet e Bashkuara. Ky ishte një moment kur ekspertët dhe akademikët mendojnë dhe po vajtojnë atë se Amerika po tërhiqet, presidenti Trump po tërhiqet nga skena botërore. Ja, këtë doja të thoja, në West Point ai bëri një deklaratë, në West Point bëri një deklaratë shumë interesante që nuk e ka bërë kurrë më parë asnjë president amerikan, kur deklaroi se Shtetet e Bashkuara nuk do të jenë më polis global, do të çojnë punët e tyre në shtëpi, e ndërkohë nëse interesat e qoftë edhe një amerikani vetëm në botë do të kërcënohen, ne nuk do të mënojmë të ndërhyjmë. Domethënë, kjo është një deklaratë e jashtëzakonshme në lidhje me këtë çfarë komenti ka pasur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për më tepër nga ato të themi qarqe të cilat njihen si mbështetëse të luftës, që kanë mbështetur luftën gjatë gjithë periudhës, të themi 30 viteve të fundit. Po, ju kuptoj drejt, por duhet të keni parasysh se 75% ose 80% e presidentëve amerikanë janë presidentë luftës. Të gjithë vinë nga lufta. Të gjithë kanë qenë veteranë të luftës. Edhe pse premtojnë paqen gjatë fushatave zgjedhore. Mos është ky defekti i presidentëve të fundit amerikanë që s'kanë këllqim më për luftë? Jo, kjo, po këtu është edhe ajo që të dy krahët politikë, të dy kandidaturat, edhe presidenti Trump, edhe kandidati për president Joseph Biden ose demokratët dhe republikanët, të dyja janë pajtuar me një farë mënyre të gjykuarit ndryshe për këto protestat edhe për gjykimin e këtyre lëvizjeve për ndryshim. Siç ishte rasti i fundit, rasti i gjykatës së lartë dje, kur mori vendimin 6-3, domethënë 6 gjyqtar konservator republikan dhe vetëm 300 kundështarë që kundështuan ligjin për të drejtat e LGBTQI, pra të gejve dhe lesbive, po gjithë grupit, kur ishte një vendim historik në fakt. Ky një vendim historik i gjykatës, pra u miratua nga të dyja palët, nga të dyja grupet. Kjo ka të bëjë dhe kjo ka të bëjë me racizmin, ka të bëjë me atë ndarjen raciste të grupeve të njerëzve, për arsye se para se të kalonte ky ligj që gjykata e lartë e miratoi, një ligj historik ky, nuk do të pyetet më se je me orientim seksual të njëjtit të orientim seksual apo jo. Pra, kemi në fakt brenda një harku shumë të shkurtër kohore ndryshime shumë të mëdha sociale, të jashtëzakonshme, ca të dukshme, ca të duken më vonë, e ndërkohë si nuk e rrezon njëri statuën e Marksit, Jonila? Si nuk po vë dorë njëri? Mund të kemi shpjegim? Nuk e rrezon njëri, shpjegimi mund të jenë të shumta, unë do thosha që nëse në aspektin material, kapitalizmi ja doli që të fitonte terren pas luftës së dytë botërore,
për fat të keq komunizmi, pra le ta themi ideologjia e majt është ajo që ja dolit fitonte betejën shpirtërore. Pra le ta themi shpirtërore po intelektuale, pra kemi nga ana materiale është ajo që vlerësohet kapitalizmi, po nga ana tjetër nga te betejat intelektuale e majta, pra po themi komunizmi, kjo ideologji e cila shihet nga ato vende, nga ata që kanë qenë provuar që nuk funksionon. Demokratike, me prov. Absolutisht, po nga ato tonelata gjak. Ka ruajtur një lloj naiviteti, ka ruajtur një lloj naiviteti në mënyrën se si kjo ideologji mbase do të shpëtonte botën, por për fat keq njerëz si Enver Hoxha, Stalini, dhe të tjerët, le ta themi Ceaușescu e kështu me radhë, e realizuan atë gabim, por kjo teori ka qenë e fakt e luftës së një klase, po themi më të varfër ndaj një klase më të pafër që ishin kapitalistët. Për fat të keq mua më duket që kjo është shumë e fortë dhe mbase sikurse e thatë edhe ju me të drejtë gjatë po themi ndërhyrjeve tuaja, mbase kjo është edhe motori pse e protestat të tilla do të jenë të vazhdueshme dhe pse ato nuk shkojnë drejt selbit, por gjithmonë kapen me këtë gjë që janë më tepër do thosha unë luftë kundër kapitalizmit se sa diçka tjetër, pasi duhet ta pranojmë shekulli në cilin po jetojmë, pra pas luftës së dytë lezatën botërore, kur asnjëherë më përpara nuk ka pasur kaq shumë të drejtat e njerëzit, nuk janë respektuar kaq shumë të drejtat e njerëzit sa tani. Patjetër ka akoma shumë për të bërë, por absolutisht kur mendojmë ne se çfarë probleme kemi ne në vendin tonë, çfarë probleme kanë ato vende për fat keq që për 45 vite me radhë që ndruan nën komunizëm që erdhi si pjellë dhe ta themi e ideologjisë të Marxit, është padesueshme që statujat e tij jo vetëm që nuk rrëzohen, jo vetëm që nuk kritikohen, por problemi është ato ngrihen të reja. Përpara 2018 kishim statujën e fundit të Marxit që u vendos në qytetin e tij të lindjes në Trier, ku Junckeri, që ishte presidenti i Komisionit Evropian, mori pjesë aty dhe në një mënyrë shumë skandaloze dhe shumë provokuese tha që më vjen keq për Marxin, është një filozof kaq i keq kuptuar, pasi në thelb ai nuk ka vrarë njerëz, thjesht ka bërë një ideologji, po nuk është se ka vrarë njerëz, pra siç të gjithë e quajnë, po themi edhe krerët e Komisionit Evropian shpeshherë në thelb kanë një thelb krejt ndryshe nga ajo që propagandojnë. Në disa raste faktikisht. Për fat keq, kjo është qasja që ata kanë ndaj komunizmit, nuk është qasja që kanë pasur ndaj krimeve të nazizmit, po ndaj krimeve të komunizmit e shohim, vazhdojmë të shohim që kjo është qasja, ndaj dhe ata asnjëherë në thelb, prandaj Bashkimi Evropian për fat keq asnjëherë, edhe pse ka ratuar një sër le ta themi rezolutash, nuk e ka përkrahur dekomunistizimin në gjithë vendet e lindjes. Një pyetje të fundit në lidhje me ngritjen e statujës së Leninit në Gjermani, e sheh si një rast të veçuar apo si fillimin e një tendence, cili është mendimi yt? Si një rilindje e Leninit. Kjo do ishte fatale. Po sepse fillohet kështu tull pas tulle dhe pastaj shikon murin. Kur gdhi është një mëngjes. Mirë që ma thoni që ta kemë parasysh, por shpresoj që shoqëria gjermane si do qoftë, duke qenë që pjesa lindore, e kanë dhe brënda atyre gjermani lindore, pra si do që tjetë, pra e kanë pasur përvojnë e diktaturës, besoj që do tjetë problematike, shumica e kanë marrë me të qeshur, me galat, nuk e kanë marrë shumë seriozisht, dhe natyrisht kjo është demokracia, thonë ata, nëse një pjesë do diçka, qoftë kjo edhe negative, vetëm me argumenta mund ta hedhësh, vetëm me një konsensus mbar shoqëror, me thjesht kështu vetëm me kritika, le ta themi, dhe me moral, nuk e bëjmë dot, por kjo na tregon që për sa kohë pra kemi një pjesë e cila e mbështet këtë gjë, megjithëse shumë pak, mezi janë mbledhur gati 3000 fond, dhe da temi 3.000 euro fonde deri tani për të organizuar festën, pra kjo të regon që Gjermania deri tani shoqëria gjermane është në regull, më shumë frikën e kam nga këto vëndet e tjera që e kam pasur dhe më gajtë. Më shkon në lek nga Shqipëria atyre për të sponsorizuar partin? Jo, kurse unë them gjithmonë këtaj që janë majtistët europianë, që do të idealizojnë Marxin Leninin, edhe Hoxhën, absolutisht. Do doja të thik
Shqipëri, mund të vini këtu në Shqipëri dhe ne të venim atje, domethënë absolutisht mund të ndroni vendet. Më përmendej një fond shumë të vogël të mbledhur për festimet, ndërkohë, po të rikthehemi situatën në Shtetet e Bashkuara, kemi shumë kompani të fuqishme që japin miliona apo jo zoti Sina në mbështetje pikërisht të këtyre protestave. Kishte industria Sony Music dhe po, 100 milion dollar për të mos përmendur të tjerat në mbështetje të këtyre protestave. Çfarë do të thotë kjo? Po, po, kjo pra, kapitalizmi mbështet protestat e majta. Kemi një... Po, kjo është të vinim? Ajo, kjo është dhe i paradoksi i jetës të tyre. Po të shojsh Hollywoodin, artistat dhe regjizorët dhe të Hollywoodit, janë të gjithë të majtë dhe të gjithë mbrojnë politikat e majtë. Dhe mund të jenë mbështetës të këtyre protestave. Por të gjithë të artista dhe të gjithë të regjizorë dhe producentë të Hollywoodit, jetojnë në vendin më të bukur të Amerikës dhe në vendin më të shtrenjtë të Amerikës dhe shtëpijat e tyre janë mbi 10 milion dollar shtëpia. Domethënë janë nga kapitalistët më të mëdhenj dhe më të çmendur të Amerikës me pasurinë e tyre dhe me jetën që bëjnë ata. Por politikat i kanë paret i marrin nga kapitalizmi, jetën e bëjnë kapitaliste dhe mbështesin të majtën. Dhe ideologjinë e tyre e ka të majtën. Por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një diçka të veçantë për ndryshe nga Europa. Doni fshatit produktet, po jo dhëndurët, domethënë. Ishte filozofia. Hipokrizi është një hipokrizi e madhe në majtë. Edhe Shtetet e Bashkuara e kanë nuk janë si Europa. Europa po thuaj se 75% është e majtë e gjitha dhe ka qenë historikisht e majtë. Edhe para 90-s dhe mbas 90-s e kanë treguar historia vetë e Europës. Ndërsa në Amerikë e majta është e vështirë të precipitoj. Në Amerika është i vetmi vend në botë që ka një shtatore, ka një statuj në mes të Washingtonit shumë afër me shtëpinë e bardhë dhe me Capitol Hill, me Kongresin dhe Senatin, që është shtatoria e memorialit të viktimave të komunizmit, që kujtohen çdo vit. Dhe këtë vit, 10 qershor, në këtë vend ku është vendosur kjo statuj, çdo ishte të përsekutuar dhe të përndjekur politik nga Shqipëria vendosin buxheta me lule. Por meqense këtë vit ishin masat e Covidit, koronavirusit dhe ishte e Covidit, pra dhe ishte e pamundur për të vendosur korona me lule që zhvillohet ajo ceremonia. Dhe kjo statuj simbolike në një vend si Amerika që nuk e ka njohur asnjëherë komunizmin, nuk ka asnjë viktimë të komunizmit, ngre statujën e viktimave për të nderuar viktimat e komunizmit në të gjithë botën. Kjo është një ka një domethënie të veçantë për të treguar atë se çfarë vlerash ka në Amerikë kapitalizmi. Dhe për të treguar gabimet që s'duhen bër, zonja Godole, zonja Sina, ju faleminderit të dyve.